Të ndërruar shikuese ekranit A2 CNN, ndërkohë ne në minutat e intervistës për këtë ditar, jemi rikthyer me nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili, të cilit i uroj mirëseardhje. Zoti Vasili, mirëseerdhët. Mirëse u gjej. I dëgjuam pak para se ju të futeshit në transmetim, pretendimet ose objektivat që tashmë i ka përcaktuar vetes Partia Socialiste, dëgjuam pak për situatën edhe pretendimet që vinë nga demokratët. Lëvizjen Socialiste për Integrim, si e gjen data tashmë e dekretuar e zgjedhjeve, edhe në çfarë faze është subjekti që ju përfaqësoni? E gjen si për herë në gatishmëri të plot edhe politike dhe strukturore dhe organizative, ashtu si kurse ka qenë në gjithë traditën tonë politike që ditën e krijimit, pra për që një parti gjithmonë në gatishmëri, gjithmonë në lëvizje, gjithmonë në veprim, pasi vetëm në këtë mënyrë kë raporti ynë me qytetarët i ka qenë i pandërprer, vetëm në këtë mënyrë ajo që ka qenë alternativa jonë politike ka qenë e qartë për qytetarët, dhe vetëm në këtë mënyrë tereni, ndjekje situatës, transparenca e përditshme, e theksoj e përditshme me qytetarët, janë ato që të krijojnë një raport të drejtë dhe transparent, pa pasur nevojë për të shpikur modele demagogjike si ky që ju propozuat pak më parë, apo modele se si do të mashtrojnë sërish qytetarët për të krijuar mashtrimin e radhës, siç dëgjova nga përfaqësuesit e rilindjes, pasi ata përfaqësues Partisë Socialiste kanë vdekur së qëni që në kryetherës. Me qënë se më përmëndët përfaqësuesit e rilindjes, nuk parim të tregojmë neglijent dhe as indiferent me pretendimet edhe objektivat që dëgjuam. 1 milion vota edhe bindje për një mandat të tret. Sigurisht, çdo halucinacion është i pandalshëm. Halucinacionet, sigur janë një gjendje psiqike e qartur, gjë që i karakterizon. Këta gjithë demonstrojnë halucinacionet të parit të tyre, kryeministrit të marrë, por përballë gjithë shqiptarëve ka përtej çdo lloj retorike ka vetëm një pyetje drejt për drejt. Cila është stresa e madhe? Cili grup i madh shoqëror në Shqipëri është më i qetë, është më stabil, është më i begat në qeverisjen e rilindjes? Është shtresa e mesme? Pra është biznesi i mesëm, biznesi i vogël, i cili mbyllet me mira, janë mirat e mësuesve dhe mjekëve apo infermierëve që nuk u lëviz paga përkundazi varfërohen për shkak të rritjes të çmimeve, janë mira e mira njerëz tjerë të punuar në sektorin bujqësisë që s'kan asnjë mbështetje? Po, është fare qartë që një grup shumë i vogël, përfituese klientë të qeverisë që numërohen me gishtat e dorës, janë direkt lumtur. Po 99% e shqiptarëve me zi shpresin që 25 prill të shpëtojnë nga kjo korracë maskarenjsh, e cila jo vetëm i plaçkit, po dhe i mashtron. Dhe përpara Zoti Vasili, meqense po më thoni për shqiptarët që mezi e presin datën 25 prill për kontribuar me votën, ndoshta për ndryshimin e klimës politike edhe situatës në vend. Edhe ju po i referoheni sondazheve, sepse dje dhe sot në studiot tona ka qenë Partia Demokratike dhe Partia Socialiste që kanë folur për sondazhe me shifra dhe secila flet për avantazhin e vetes. Unë nuk flas për as për avantazhin e vetes dhe as për avantazhin e kërkujt. Kam një sondazh timin, pra në thonjë apo e quaj, po e vendos, për të mos krijuar keq kuptim, ku të më thonë, jo partit, po më thonë ju gazetarët, që jeni sigurisht objektivet pa anshëm, se cila është shtresa që lulëzoj, cila është shtresa që përfitoj, dhe kush janë mira, e që 10-ra, 100-ra mirat, ata i do bëgan milionin, të lumëturit e Shqipërisë. Pasi, të më falim, më leni të përfundoj, se ka shumë rëndësi. Shqipëria ka vite me radhë që ka ulur në nivelin minimal historik investimet e huaja. Jemi vendi më i varur nga investimet e huaja në Ballkan si asnjë tjetër. Pra, ka është mbyllur një burim i jashtëzakonshëm financimi. Spari. Së dyti, të gjitha shtresat janë të nënpaguara. Edhe ato për cilat shteti ka mundësi të mbështesë me një rritje pagë me gjë tjetër, nuk e ka burkuar, vetëm i ka varfëruar. Ka dhe një pyetje tjetër shumë madhe. Po afrojmë në 21 shtator. Kemi pasur dy ngjarje të njëpasqyeshme, 21 shtatori, 26 nëntori e tjera tjera, në të cilat ka pasur fatkeqësi të madhe natyrore. Ju e shikoni që në vend të mira njerëzve, strukturave të tjera, kemi as më shumë as më pak në një inaugurim tek tuktë në një shtëpi të vetmuar, ndërkohë që mirat tjerë, ja që kanë qenë pjesë 10 kronikave tuaj, janë në mizeri, në hall të madh, bile edhe kërcënohen
kur ata ankohen pse janë rënë mes katër rrugëve. Tani pyetja është shumë e thjeshtë. Ky sondazh publik i haptës është aty, para jush. Dhe në rast se dikush vjen dhe më thotë, kjo shtresë e madhe shoqërore, ky grupim mira qytetarësh është i lumtur dhe i gëzuar, unë më mirë pres ta dëgjoj, po nuk shoh gjikundi dhe s'ka nevojë ta bëj këtë, se më mjafton të ndjek ju, të ndjek mediat e tjera shqiptare, ku shikoj një pafundësi problemesh për shtuar këtu korrupsionin dhe pastrimin e parave, i cili ka një ritëm galopan të tillë se sa që ka dekurajuar të gjitha investimet e huaja e erdhe shqiptare që të vazhdojmë te. Për fat të keq, plot mira 10 biznesmen shqiptar të rëndësishëm investojnë në Maqedoni, në Kosovë e nuk investojnë më në Shqipëri. Tani pyetja shumë e thjeshtë. Cilët janë këta mira qytetarë që do votojnë këtë qeveri që i shkatron për ditë dhe i varfëron për ditë? Unë sot, para pak minutash para se të vijë në studion tuaj, ti përgjigjesh aftësës tuaj, denoncoj mira qindra smur të përditshëm në familjet shqiptare që vuajnë me Covid, cilët paguajnë deri në 1 milion lek, janë bërë denoncimet publike, në sy të gjithëve, në sy të qeveritarëve vet, dhe nuk i ndihmon njerëj. Në vend që këta ti ndihmonte, ti merrte shteti, tua merrte përsipër se ka detyrim ligjor, të lënë mes katër rrugëve, megjithëse janë pa punë, marrin lek borxh për trajtuar të smur me Covid. Pra kërkushi në këtë vend nuk mbështetet, nuk ndihmohet, pra ka përballë në vendin një qeveri mike dhe mbështetse ka një qeveri armike dhe denigruese. Si do mundet ti votoj? Ku do dalin këto vota? Nga janë, shqiptarët nuk janë 400 milion banor. Janë aty dhe kanë verifikimin e tyre të përditshëm se ç'bën qeveria për ta. E ç'presin ata nga qeveria e kanë një verifikim të përditshëm, të vazhdueshëm e të cilin situata të tilla ekstreme, siç që edhe pandemia më së fundi, provoi që ndërkohë që ndihmat edhe ato minimale të ushqyer të qytetarët, parat e koncesioneve vazhduan të pagueshin rregullisht pa u prekur asnjë lek. Ju pasë si paguajnë rregullisht paratë inceneratorëve, të cilat janë spak sot. Pra dijes me turinave me miliona, ndërkohë që shqiptarëve nuk u paguan paratë e ilaçeve megjithëse janë të infektuar me Covid. Dhe Zotë Vasili, ju më shtruat një pyetje, unë jam e ndërgjeshme që është një pyetje retorike, e keni me opinionin publike dhe përgjigjet në fakt po jepni vetë në shpjegimin tuaj, megjithatë mua nga kjo karrige më takon të bëj pyetje. Kur i referohen i këtyre halucinantëve, të cilët tashmë po pretendojnë edhe më sakt në artikulim po shprehin bindjen për një mandat të tretë dhe për 1 milion vota, unë po ju risjell në vëmendje fushatën me timon. Me timonin që shkoi deri në fund sot vetëm me një zgjedhje që ju keni cilësuar monopartiake, zgjedhje muniste, me administratorë qytetesh e bashkisht të cilët po i çojnë misionet e tyre deri në fund. Pyetja juaj, me mirë kuptim e them, është një pyetje dhe kjo ka një retorik të madhe brenda, pasi ju e kuptoni që në momentin ju pohoni publikisht zgjedhje një partiake, ju keni bërë një pohim shumë të rëndë, në kuptimin jo të keq, jo ju, ju po thjesht po jepni faktin. Pra Shqipëria është moniste. Vetëm për këtë arsye, shqiptarët nuk votojnë më këta. Sepse shqiptarët nuk kanë në vitin 90 nuk kanë votuar, nuk u ngritën këmbë as për Fatosnanon, Sali Berishën, ku diun e gjithë me radhë çfarë erdhën, po erdhën vetëm për një Shqipëri pluraliste. Pra nuk e urryen monizmin, e vuajtën deri në palc monizmin. Këto janë faktet. Unë më shumë se sa ju për shkak të moshës, shumë më tepër se sa ju, njoh mirë se si ka qenë monizmi dhe kuptoj çdo të thotë monizëm. Do të monizëm do të thotë vetëm një fjalë, me që janë të dyja me më, do të thotë mjerim. Dhe në këtë rast ne kemi të bëjmë me mjerimin. Po këta që bjen mjerim dhe që janë të mirë për vete, ju e dini që edhe kur votuan vetë, u përpoqën me zitë mbushit kutit që të bëni 700.000 vota një fëse mbani mëndë, në atë skandalin e 30 qeshorit, dhe cilë e dini se qëfar raportit të ose bëjo dirit kishim, më të rëndin e gjithë pluralizmi shqiptar, një zgjedhje cilë të refuzoi Europa të vëzhgoj si zgjedhje moniste, pra kanë bërë, besoj, hapa katastrofik për të cilët nuk i fal njeri. Shqiptarët nuk mundet kurrë në kurrë të pranojnë të riizolohen. Dhe përse do riizolohen? Që të mbajnë Tiranë me tavolinë ballët. Po, jemi në montazh me personazhe të diskredituar, turpi i Shqipërisë. Shqipëria s'ka parë kurrë në kohë, në asnjë kohë, as kohë më të vështira, njerëz me një shkallë diskreditimi të tillë, edhe do paguajnë, do shkëmbejnë, do izolohen, do jetojnë në varfëri të mëshme, se varfëria është fakt, është hulur këmbë kryq. 32.000 biznese, 1/3 e bizneseve të Shqipërisë që mbyllen, nuk janë faktet e mia, nuk është sondazhi im, janë faktet e fiskut shqiptar. Të gjithë këta janë shumë të lumtur dhe këto do vazhdojnë të varfërohen, do mjerohen, nuk shpihen dot fëmijët në shkollë,
nuk plotësojnë dot edhe të ulin 3 herë në ditë në tavolin, vetëm vetes do të mbajnë Hedi Ramën me tavolën ballë dhe me ca llaçka vite të tjera që ka atje, rreth për qark. Kjo është një Vasili... histori shumë e thjeshtë, shumë e qartë, që kjo s'ka nevojë për komente politike. Leta jo për shkakun tonë, po për shkak politik tyre. Për majorancën, edhe natyrisht komentin për pretendimet që ata kanë, sepse me sa duket fushata të tilla pretendime do të ketë deri në fund. Megjithatë, le të kthehemi tek subjekti juaj. Më fal, un kam një korrigjim shumë miqësor. Un nuk po ngrë pretendime. Zonja Lishani, un po vë fakte. Jo, në këtë rast po flisja për pretendimet e Partisë Socialiste, të cilat ne po i komentonim bashkë në këtë komunikim. Komentet e mia në të gjitha rastet janë të kristalta. 32.000 biznese të mbyllura, zonja Lishani, është 1/3 e bizneseve të Shqipërisë. Është tragjedi që nuk rriten rrograt pe 7-8 vjetësh punojësve të shërbimit publik, që ofrojnë një punë shumë të vështirë me pagë minimale. Ky është fakt. Nuk është pretendimi i opozitës. Që mira e mira familjet të tërmetit, që për shkak tërmetit, pandemisë, janë pa punë dhe nuk u jepet asnjë, këto janë fakte. Dhe unë po them shqip, halucinacionit, po i vë për balë faktin, jo pretendimin. Zote Vasili, tek lëvizja socialiste për integrim, besojmë se përveç se të pak kënaqurve, shtresës neutrale, e cila ndoshta do t'jetë decizive në momentet e fundit duke parë sjelljen e palëve, çfarë po bën lëvizja socialiste për integrim për të marrë elektoratin në këto zgjedhje, për të marrë më shumë vota dhe natyrisht për të përforcuar edhe pretendimet e saj si parti? As më shumë dhe as më pak, po duke thënë vetëm të vërteta. Ato të vërteta që unë po kam privilegjin që fal kohës tuaj ti shkëmbej me ju. Në asnjë rast nuk do t'u themi, sikurse nuk është në as në ADN-n politike tonën, as në mënyrën e sjelljes tonë politike, t'u themi fantazira. Ne nuk u themi shqiptarëve shëndetësi falas, po u themi shëndetësi që brenda 4 vjetëve harrin 1, 2, 3, 4, 5 objektiva e i mbetën dhe 4 të tjera për të bërë. E në fund të 4 vjetëve, u themi këto objektiva morën përsipër dhe i quam deri në fund. Po nuk i mashtruam. Që nga shëndetësia falas, harxhon 1 milion lekë muaj të smurt me Covid e nuk i trajton njerëj. Po marr një shembull emblematik që jo mbani mend që ka qenë një nga krye, një nga kuajt e premtimeve mashtruese. Ne nuk u themi shqiptarëve që kur vjen puna e legalizimit të shtëpive, sikur se shkonte në Unaz në Redi Rama thoshte edhe në Verhoxha të ngrihet nga varri, nuk u aprit shtëpit e u vuri fadromat e infutin burg. Po në gjitha rastet do të themi, këtu ka lënë ky plan urbanistik. Kur nuk do të bëhet pa konsultimin e komunitetit. Ju do të keni një taksë shesh që është kaq përqind dhe nuk do keni asnjë cep tjetër dhe do keni mundësinë në mënyrë transparente të ta kontrolloni çfarë ju paguani dhe të mos ketë njëri të vër gjoba, sikurse këta mira taksidar që vënë gjoba informale dhe që marrin para në dorë dhe Zoti Vasili, që të jemi konkret, këto janë platforma për cilat jo puna në lëvizjen socialiste për integrim jo ka filluar, është drejt finalizimit, a ka diçka konkrete për t'ju thënë shqiptarëve apo konsideroni se është ende herët? Më fal, do bëj një pyetje. Në rast se ju dua, kjo është vërtet miqësore për ju. Në rast u mori konsiderat fund e u themi shqiptarëve që ju në vend të kësaj taksës mashtruese që shkon deri në 18 deri në 23%, do paguani për shembull 9% taksë të shesht. Është konkrete apo është konkrete kjo? Kjo është konkrete. Do bëj një pyetje tjetër. Nëse do të ishte e përkthyer në platformë, prandaj të flasim për pika konkrete. Fal. Këto janë elementet konkrete që ne shkëmbejmë me shqiptarët nëpërmjet jush. Nëse u themi, nuk u themi shëndetësi falës dhe mashtrim, po u themi do keni këto tre spitale të reja, të mëdha të rëndësishme, sikurse bën periudhën 2009-2012, ku bën tre spitale të reja, e në 8 vjet nuk u bën një spital i vetëm. Kjo është konkrete, zonja Lishani. Prandaj ju pyes, a janë kristalizuar themi, këto ide, këto platforma, këto plane që ka Lëvizja Socialiste për integrim? Këto po i shkëmbej me ju. Këto janë elemente konkrete të cilët me ne ndërkohë ne po dialogojmë me qytetarët nëpërmjet jush. Dhe këto gjëra konkrete presin nga ne. Po kur, po them shqip, kur nuk do t'i gënjej. Nuk do t'i themi që ju në fund të 4 vjeçit ton do ta keni rrogën mesatare 3000 euro secili për jush. Jo. Kur në kurrës. Edhe sikur të thoshin qytetarët, aman na gënjeni se do japim votat, jo. Do themi brenda 4 vjetëve rroga juaj do të rritet maksimumi po të themi 40%, se nuk duat të spekuloj me shifrat. Ama ky do të jetë një objektiv që do realizohet. E në fund të 4 vjetëve do japim me sap 1:1 e mbajtëm ose mbajtëm. Po që t'u themi 8 vjetë shqiptarve, po e se bëmë sot, se do t'a bëjmë nesë, do t'a bëjmë nesë, dhe mbas 8 vjetë do i themi, shiko prap do t'u bëjmë sa premtime të reja. Si kur se bëjmë këta, kjo do të marrë fund njërë për gjithmonë. Shqiptarët nuk mund të mashtrohen më dhe nuk mund të thuët timonet e psi në vënd të programeve. Sot, do më jep një vetëm pak sekonda, shqiptarët ka një moment të ndajnë përfundimisht nga politika e mashtruesve, nga politika e ty njërëzve që thonë të vërtetë.
Në vitin 2017, në atë kohë, në atributet e kryetarit të SIS, në çdo takim elektoral të ndërruar zonja Lishani, po të hapi kronikat e keni, shumë të pasur atë arkivën tuaj, në çdo takim elektoral nuk më është ndarë nga dora programi me të tëra pikat konkrete sikur se flas me ju. Në krahun tjetër kishte ca rival, me dhe me rival të rilinjes, që thoshin duam timonet e psi. Çdo shqiptar që pranoi të votoj një që gënjeu që nuk i tha asgjë se ç'do bëj, tha vetëm jep mua të rrëmbej timonet e psin, por nuk i tha konkretisht ç'do bëj, është koha që dhe çdo shqiptar të reflektojë për veten e tij. E mos votoj më në mënyrë symbyllërzi, duke i futur thikën vetes tia. Çdo votim symbyllërzi i fut thikën vetes. Duhet ndajnë seriozët nga jo seriozët, mashtruesit nga ata që thonë të vërtetën. Sot Vasili, zgjedhjet do të jenë kryetema, e kur jemi tek cilësia e tyre, transparenca dhe ajo që janë pritshmëritë të shtuara natyrisht edhe nga një marrëveshje ku ju personalisht keni qenë kontributor në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim, duket se marrëveshja famadhe e 5 qershorit ka një rrezikshmëri dhe kam fjalën për ato që po tenton të ndryshojë majoranca socialiste, koalicionit parazgjedhore edhe diskutimi për 100% të listave të hapura. Ju keni pasur një takim edhe në orët e fundit me kreun e Partisë Demokratike. A ka një ndrim edhe vendim nga ana juaj për këtë drejtim? Ne kemi qenë shumë të qartë. 5 qershorin kemi ulur në tavolinë, kemi bërë negociatë vështirë. Ishte një produkt politik i rëndësishëm. Nuk mund të them që ishte 5 qershori zgjidhja optimale që lumturoi mua si përfaqësues i Lëvizjes Socialiste për Integrim apo zotin Bylyk Bashti në emër të Partisë Demokratike. Por ishte një marrëveshje e ekuilibruar që siguronte zgjedhje me standardet më të domosdoshme të pranueshme për të mbyllur si duhet këto zgjedhje. Pra, nuk kishte më e mira e mundshme, po krijonte bazën e standardeve të mira të pranueshme europiane për të bërë zgjedhje. I qëndrojmë sërish dhe ju e dini shumë mirë që s'ka asnjë lëkundje nga ana e opozitës në grup, gjithë opozitës bashkuar lidhur me këtë çështje. Ata që nuk qëndrojnë në marrëveshje, pra dhe aty janë mashtrues, si në gjithë mashtrimet që kanë bërë, është rilindja. Sërish jemi tavolinë, kemi një çështje, jo dy, një çështje. Çështja e listave, hapjes listave. Mashtruesit e rilindjes kanë propozuar hapjen 2/3 a 1/3. 1/3, pra listën, pjesën e mbyllur të listës, 1/3 ndambajnë, ajo që edhe është pjesa fituese, 2/3 pjesa që nuk fiton, bëj sikur ka në qytetarëve. Në të kundërt të kësaj, opozita bashkuar ka propozuar qartë. Do merrem me këtë çështje në këtë kohë, seriozisht po, të hapen 100% listat. Kjo është në tavolinë. Megjithatë, eksponentët e opozitës bashkuar Zoti Vasili janë treguar të hapur për të negocuar për çështjen e listave. Më fal, po u them, cili është propozimi zyrtar publik në tavolinën e punës? Me këtë propozim ka shkuar opozita. Kjo duhet fiksohet mirë në mendjen e gjithë shqiptarëve po dhe juve si përfaqësues të medias. Këta që ishin korifejt e listave të hapura thanë, "Të vazhdojmë të rrimë listën e mbyllur." Dhe të vazhdojmë pastaj të bëjmë sikur hapim, ne kemi thënë, o zgjidhet vërteta drejt për drejta i shkohet deri në fund, ose s'kem pse i vazhdojmë këto lojra dhe këto makinacione të cilat çojnë ujë tek e njëjta politikë e vjetër si më parë. Kjo duhet të jetë shumë e qartë për qytetarët. Edhe për ata që bërtitën shumë për listat e hapura, edhe që bën pazarin me Partinë Socialiste, ca të tjerë që ishin, përkundër të kësaj, transparenca e plotë ishte hapi 100% e listave. Guri provës është në tavolinë. Të shohim se çdo tregoj tjetër, është mashtrim tjetër të nxjerr Partia Socialiste. Ne kemi durim, kemi nerva shumë të forta, që ti tu qëndrojmë ballas, sepse jemi të qetë, sepse dimë se cila është shumica dërmuese e qytetarëve shqiptar që i nje mësë miri mashtruesit se ç'fytyrë kanë. Durim mund të keni, por a keni luksin e kohës fizike teksa data e zgjedhjeve po afron puna përgatitore duhet shtohet edhe besoj se duhet të ofroni qytetarëve shqiptar garancinë zgjedhje për cilën jeni zotuar e keni premtuar. Zonja Lishani, për të qenë qartë ju dhe gjithë qytetarët, sepse unë druaj që vërtet ju nuk jeni fajtorë, nuk i jini mirë të tëra elementet e kohës zgjedhore. Të tëra garancitë që duan, marrëveshja 5 qershorit i afron dhe janë aty. Po, është rrezikuar sot marrëveshja e 5 qershorit. Po më falni, pse edhe ju keni interes ta jini. Sepse edhe ju keni kërcënuar se nëse këto dy pika do të shkeleshin ose më saktë, sidomos kur flasim për koalicionet që ju nuk po e konsideroni as tem sot, ajo marrëveshje do të quhet e zhbër. Tale, më lejoni ta zbërthej që ju ta keni qartë dhe ju dhe qytetarët, se miru bën të dy palëve. 5 qershori afron gjitha garancitë bazike, themelore për administrimin e votës. Dhe ka siguruar administrimin e ekuilibruar majorancë opozitë. Kjo nuk lëviz duke luan topi. Pra shqiptarët që do vënë atje, do kenë mundësi, do kenë syrin e të dyja palëve që shkojnë aty për të mos mundur të lëvizë asnjë vot. Ka edhe një seri parashikime të tjera
që luftojnë deri në fund shqiptarën e votës, kriminalizimin e tjera, e tjera, e tjera. Në loj është çështja e hapjes listave. Kjo është një instrument i cili konsideron çështjen e demokracisë apo përfaqësimit të drejtë për drejtë qytetarëve apo mundësisë më të madhe të përfaqësimit qytetarëve. Në këtë çështje, kjo është çështja që është në tavolinë për të diskutuar. Mekanizmat bazik që sigurojnë që vota ime dhe vota juaj hidhet dhe numërohet ashtu siç ju e preferoni dhe unë e preferoj, është e garantuar në marrëveshje. Pra, asnjë shqetësim qytetarëve në këtë çështje. Për këtë çështje që u hap për qëllime taktike nga ana e majorancës, pasi majoranca ka qenë armikja kryesore hapjes listave, e thënë kjo dhe publikisht. Edhe në studio tuaj e thënë publikisht nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste, të cilët nga mëngjesi në darkë, duke parë që shumica nuk i voton, menduan të bëjnë një truk tjetër, se mos kush e di shpëtojnë humbjet, që është e pashmangshme, hodhë këtë temë. Jemi të gatshëm dhe për temë të çojmë deri në fund. Përballë është modeli i transparencës absolute, hapjes 100%. Në sytë e shqiptarëve do merret vesh kush e kishte seriozisht, pra opozita e bashkuar që propozon këtë, apo mashtruesit e rilindjes që propozuan nga këto hibridet asashu për të ruajtur statu quo-n, de facto listat e mbyllura, po duke bërë për aparencë sikur bëjnë lista të hapura. Është provë e vërtetë se është aty. Besoj çështje e shumë e shpejtë për të diskutuar. Letë presim për provën edhe rezultatin që do të marim. Zoti Vasili, unë ju falenderoj që ishit sot në A2 CNN. Faleminderit juve për kohën.